Propozim ligji për noteri sipas Partisë Demokratike Shqiptare nuk njeh gjuhën shqipe dhe alfabetin e saj dhe me këtë diskriminon shqiptarët. Madje deputeti Bekim Fazliu thotë se është për t'u habitur fakti se propozim ligji që diskriminon shqiptarët është bërë pikrisht nga ministri i drejtësisë nga radhët e BDI-s Adnan Jashari. Në këtë propozim ligj, tani ky ryj që ka 184 nene, që për çudi ka për propozues ministër që i thot vetës shqiptar, përfaqësuesi i BDI-s zoti Adnan Jashari, nuk e ka paraparë që të jetë të zyrtarizohet edhe gjuha shqipe në veprimtarinë e ligjit të noterisë. Do të thonë qytetari shqiptar diskriminohet nga ky ligj, që jeni të bindur se BDI-ja do ta përkrahë këtë ligj dhe fatkeqësisht do të kalon. Jemi vetëm ne ato Partia Demokratike Shqiptare që nuk do ta votojmë këtë ligj, nuk do ta përkrahim, jemi kundër sjelljes së këtij ligjit në këtë formë të tillë. Edhe deputetja e BDI-s Ermira Mehmeti pranon se propozim ligji për noteri përmban një sër paqartësish dhe çështjes kundërthënëse. Problemi me përdorimin e gjuhës shqipe në praktikën gjyqësore, në çështje që kanë të bëjnë me notariatin, në çështje që kanë të bëjnë me ushtrimin e avokaturës si profesion, janë të gjitha sfera juridike shumë sensitive që kanë të bëjnë me përdorimin praktik të gjuhëve, të cilat ne patjetër duhet t'i rishikojmë në periudhën që vjen. Nga PDSH gjithashtu ironizuan edhe me provimin shtetëror për noteri. Fazliu kujtoi kolegën e saj Ermira Mehmeti se ajo para ca kohësh i është nënshtruar provimit për noter në gjuhën maqedonase. Kandidatët të cilët në të ardhmen duan të bëhen noter, provimin e noterisë janë të detyruar të japin vetëm në gjuhën maqedone. Kjo është treguesi më i saktë i dështimit të 13 viteve qeverisë të BDI-s. Nuk ka logjik që ne të mbarojmë fakultetet në gjuhën shqipe dhe pastaj të japim provimin në gjuhën maqedonase. Kjo na obligon neve si klasë politike, pavarësisht se cila, që në të ardhmen seriozisht të rishikojmë këtë lloj zgjidhjesh. Ndryshe veç aspektit të gjuhës shqipe, opozita konteston edhe përmbajtje tjera të ndryshimeve në ligjin për noteri. Ndryshimet e reja parashohin që qytetarët përveç noterit të angazhojnë edhe avokat gjatë përpilimit të akteve notariale për kontrata mbi 10.000 apo 20.000 euro. Nëse këto ndryshime hyjnë në fuqi, çdo akt notarial që do të lidhet pa praninë e avokatit do të jetë i pavlefshëm.